إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الله عز وجل لافدرojmë, ata falenderojmë, vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë mbrojtje të Allahu Azza wa Jall nga të këqijat e shpirtave dhe veprave tona, atë të cilën e udhëzon Allahu me mirësinë dhe urtësinë e tij nuk ka kush që humb, ndërsa atë të cilën e lën në humbje me drejtsinë e tij nuk ka kush që udhëzon. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet askush me të drejtë përveç Allahut, i cili është një dhe nuk ka shok. Dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij, paqja, mëshira, bekimet e Allahut Azza wa Jall qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e përcjellin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Nuk ka dyshim se fjala më e drejtë dhe më e vërtetë është fjala e Allahut Azza wa Jall, ndërsa udhëzimi më i mirë dhe më i plotë është udhëzimi i pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa vepra më e keqe dhe më e shëmtuar është ajo shpikur në fe. Nga se çdo shpikje në fe është rrisi i bidat, e çdo bidat çon në humbje, e çdo humbje çon në zjarr të xhenemit. Allahu na mbrojt neve dhe juve prej tij. Vëllezër të nderuar, e këshilloj veten dhe juve që të keni frikën e Allahut Azza wa Jall, me një frikë sinqert, edhe mos vdesim ndryshe vetëm se duke qenë musliman. Të kem frikën Allahut Azza wa Jall ku të që të jemi, edhe të pasojmë të keqen me të mirë, se mira është një të keqen, mirë po edhe të silme me njerëz me një edukat dhe moral të lartë. E të kesh frikën Allahut Azza wa Jall do të thotë që njeriu të bën vepra të mira duke ditur se është duke bërë vepra të mira, edhe duke shpresuar në shpërblimin që Allahu Azza wa Jall ka përgatitur për to. Mirë po devotshmëria është edhe që njeriu të largohet mëkateve, duke ditur se ato janë mëkate, duke pas dro dënimet e Allahut Azza wa Jall. Përgëzime për gjithë jo të cilët të agjeruat Ramazanin, i falt namazin e taravive dhe namazin e natës, lexuat Kur'an, i jep sadaka, u angazhuat në adhurime ndaj Allahut Azza wa Jall, e ashtu si u gëzuat me këto për ulje ndaj Allahut Azza wa Jall, edhe sot gëzohuni se keni dalë në Bajram dhe këtë ditë feste. Kisha pas qef më nal në disa mesazhe me i kap prej kësaj feste të Bajramit, që është mirë njeriu me i kujtue në vazhdimsi. E para e tyne vëllezër të nderuar është se disa gjëra as nuk shiten, as nuk blehen. Lumturia nuk shitet, as nuk blehet, as gëzime. Se një njeri ka mujt me agjeru për fillimit Ramazanit dhe me shfrytzu Ramazanin, edhe një tjetër ka mujt me hongër dhe me pi dhe mos me ditas, mos me qa kokën që është Ramazan, edhe dytë ka ndalë në Bajram, edhe këtina i mbetet pas lodhjes që ka shkuar shpërblimi, e aji nuk mbetet me asgjë vetëm se duar thot, edhe pse realisht ky ka mundësi me qenë njeriu më i varfër, i cili ka agjeruar, e ky ka mundësi me konë më i pasuri. Mirë po tjetër përjetim ka i person i cili ka agjeruar dhe ka dalë në Bajram si agjerues, e ai tjetër i cili s'ka dash me qa kokën, domethënë për këtë ibadet dhe për këtë adhurim dhe për këtë Ramazan. Pra të vëllezër të nderuar, njeriu kur është në përulje ndaj Allahut Azza wa Jall dhe në adhurim ndaj tij, realisht kjo është kënaqësia dhe lumturia të cilën nuk e jep Zoti çdo kujna, nga sa është dhurat e cila i dhurohet prej krijuesit, e thash as nuk blehet, as nuk shitet. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un.
thuaju se me rahmetin e Zotit dhe mirësinë e tina me të let gëzohen, se kjo është më e mirë se këta dhe jo që ka e mbledhin për të mira kësaj dunjaje. Kjo është mesazhi i parë. Mesazhi i dytë, vëllezër të nderuar, është se gjithë ne, edhe është traditë profetike, sunet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që në ditën e Bajramit me vesh rroba të reja nëse ka mundësi, nëse s'ka mundësi me vesh rroba të pastërta, që realisht me e festu edhe në mënyrë simbolike, domethënë këtë fest. Mirë po, nuk duhet me e marë festën e Bajramit vetëm ndrrim të rrobave. Se thjesht nëse kemi ndrruar rroba të reja, duhet me na aludu diçka tjetër kjo. Se njeriu ka mundësi me ndru qasjen dhe njetin dhe kajen se ka është duke shkuar. Qofse ndrojmë rrobat edhe kem vesh treshat edhe rreu rrobat e reja, atëherë thjesht pas Ramazanit është dosh me vesh veten tonë me një bindje tjetër, me një përulje tjetër dhe me një orientim tjetër. Qofse ka pas pasivitet, tash me qenë më aktiv. Qofse ka pas përtasri, tash një përvish punës. Qofse thjesht njeriu ka pas varësi pe dikujt tjetër ose ka shku pas dikujt tjetër, thjesht tash është koha që njeriu të pavarësohet edhe ates pas rrugës së Allahut azza wa jall. Qofse kem pas mundësi me ndru rrobat, atëherë kem mundësi edhe me ndru bindjen, e këtë kemi demonstruar shumë lehtë. Në Ramazan thjesht se kemi hek dorë për shumë zakoneve që njeriu ndoshta s'kesh mujt jashtë Ramazanit me hek. Mirë po për Allahun azza wa jall kemi bë rutinë 30 ditë. S'kemi hëngrë, s'kemi pi për një kohë caktuar, prej agimit deri në perëndim diellit jemi larguar për çështjeve që janë të lejuara, thjesht kemi demonstruar se kemi mundësi edhe për asaj që është halal më largue, atëherë pse njeriu mos largohet prej asaj që është ndaluar. Ky është mesazhi i dytë. Mesazhi i tretë, vëllezër të nderuar, është se në këtë Bajram edhe këtë fest, kjo është plot gëzim, plot harmoni, ngrohtësi, që realisht në atë sa është fest, dikuna ja përkujton disa gjëra që i mungojnë. Qofse është i vetmuar, ja më përkujton familjen. Qofse është në gërbet, ja përkujton domethënë vendlindjen. Qofse është jetim, ja përkujton prindin. Qofse smut, shëndetin, dhe kështu me radhë, se realisht këto gjëra janë që ata plotësojnë njëra tjetrën, që jetën njeriu t'ja lehtësojnë dhe ja plotësojnë atë. Mirë po gjitha këto janë vetëm sebepe për sebepeve që Allahu azza wa jall ka lënë që njeriu me to mu kënaqë mu plotësu. E nëse thjesht e ndjen mungesën për to, edhe pse është ditë feste, më të vërtet kjo duhet më na bë me kujtu se duhet me ndjek festën dhe të bën mungesën për atë i cili realisht është sebep i gjitha këtyre të mirave që i kemi këtë dunjë. E kam fjalën me ndjem mungesën për Allahun azza wa jall, edhe me ditë se nëse thjesht një fëmijë është jetim edhe ndjen mungesën e prindit, si nuk e ndjen mungesën ai i cili ka krijuar të edhe prindin e tij ai Allahu azza wa jall. Qofse thjesht Allahu azza wa jall na e ka sprovuar me disa sprova këtë dunjë, edhe ndjen mungesat e tyre, si mos më ndjen njeriu mungesën e Allahut azza wa jall, edhe me lind edhe me jetuar edhe mos me ça kokën, edhe mos me ditë se kush është krijuesi i tina. Pra thjesht vëllezër të nderuar, ashtu siç është fest, mirë po festa na përkujton disa gjëra që na mungojnë. Ajo që më shumë ti mungon njeriu është që mu lidh me krijuesin e tij, i cili thjesht edhe ato gjëra që na kanë munguar dhe na mungojnë është krijuesi i neve dhe i tyre. Mesazh tjetër vëllezër të nderuar prej Bajramit është se këto janë festa, edhe festat përsëriten. Ato përsëriten për çdo vjet. Që në farforme na çon një mesazh se njeriu duhet me i përsërit gjërat. Me përsërit tentativat. Qofse thjesht vjen festa dhe përsëritet, edhe vjen festa e Bajramit pas një lodhje, edhe pas një angazhimi dhe pas një domethënë ibadetit caktuar, që njeriu të relaksohet, të pushon, e të kënaqet disa ditë, thjesht kjo jep një mesazh tjetër që duhet prapë të kthehet tentativa, edhe njeriu të vazhdon me vepra të mira ashtu siç ka qenë përpara. Është një pauzë, është një pushim, është një freski, mirë po thjesht njeriu vazhdon ai përsërit gjërat e mira edhe nuk ndalohet me to.
Kjo është e para. E dyta te kjo çështja e përsëritjes së tentativës është vëllezër të nderuar, se ndonjëherë njeriu edhe ka mundësi me dështu. Edhe thjesht don me bën një punë të mirë edhe s'ka sukses. Mirë po thjesht duhet gjithmonë njeriu kur e din që është puna e mirë me insistue edhe me kon me ngulm që don me e bëj atë punë. Tregojnë për një prej dietarëve, e ka pasur Muslim ibn Yasar, thot 20 vite jenë mundue me shjuqit namazin e natës. 20 vite se ku ndjeni farvete se po fala boshllok s'pe përjetoj kështu më radhë. Ma mas 20 vite të kom filluar dhe që 20 vite jem duke kënaqur me këtë namaz. Thjesht qofse njeriu e bën një vepër të mirë, e që ndonjëherë ka mundësi me ikë emocione dhe mos me përjetue, mos nalen qofse e din që është vepër e mirë, se me lejen e Allahut azza wa jall do të vinë një ditë kur do të kënaqet me këtë adhurim edhe në këtë dunjë para se mu shpërblim me të në ahiret. Mirë po edhe në anën tjetër vëllezër të nderuar, kur jemi me përsërit tentativat. Njeriu në Ramazan kalon shumë vese të këqija që edhe u mundua me përmirësua dhe më largu për senat të këqija. Mirë po pas Ramazanit e shohim që vjen dobësia, edhe ka mundësi mi u kthy disa rutinave, s'po them disa harameve. Mirë po mesazhi i Bajramit është ajo që përsëritet, e mira do të më përsërit prapë. Qofse ne po nduam Ramazan, do të pendohemi edhe pas Ramazanit, edhe pse ndonjëherë domethënë do të bim prapë mëkat. E kam pyetur një dietar dhe kanë thonë se po bëjmë mëkat, po kthehena. Po bëjmë mëkat e pak po kthehena në të. Domethënë po pendohen e prapë po kthehen. Thot deri kur ashtu? Thot derisa të kop shejtanin. Thjesht kur mos u dorzo. Qofse Zoti Alet ka dhënë ymër, edhe në qofse thjesht ti ndonjëherë dobësohesh dhe i kthehesh ndonjë vese të keq, vazhdimisht përsëritet tentativën, pendohu sinqert te Allahu azza se një ditë do të pendohesh edhe kur më nuk do të kthehesh atij mëkatit. Pra thjesht çështja e fesës është çështja e kthimit, edhe njeriu i kthen tentativat dhe domethënë mundësitë që për më përmirësu, edhe mesazhi i fundit vëllezër të nderuar është ky, se çështja e Bajramit është një simbol i përkatësisë dhe identitetit që njeriu e ka dhe që është pjesëtar i fesë islame. Nuk është vetëm një fesë simbolike që njeriu veshet bukur dhe bën një fesë dhe shkon dhe viziton dikon tjetër apo vjen dikush, mirë po tregon për përkatësinë e tij që e ka. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë çdo kush ka festë, çdo popull dhe çdo umet ka festë. E festat tona janë të Bajramit. Mirë po janë festat të cilat kanë kuptime, adhurim, për ulje, bindje ndaj Allahut azza wa jall, që ne kurrizojmë me këtë Bajram, me tekbir, me sadakatul fitr, që thjesht gëzim të ndajmë me të tjerë, që realisht këto tradita dhe këto vlera besojnë që veçohen për gjithë tjerëve, për këtë njerëzimit. Dhe askush nuk ka përveç neve, edhe thjesht kur i demonstrojmë këto, tregojmë se ne kemi identitet pavarur. Ne nusim se askush, mirë po jem musliman, për ulëm ndaj Allahut azza wa jall, ashtu siç ai ka kërkuar për neve. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رسوله الداعي إلى رضوانه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. Vëllezër të nderuar, edhe dy fjalë kisha pas qef me i thonë, nga se këto festa na përkujtojnë edhe diçka tjetër. Na përkujtojnë një prej themeleve cilat është ndërtuar feja islame edhe shoqëria islame. Ajo është dashuria, afërsia, ngrohtësia që duhet me pas besimtari njëri për tjetrin. Innamal mu'minuna ikhwa. Në të vërtetë besimtarët janë vëllezër. Al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan yashuddu ba'duhu ba'dan. Besimtari për besimtarin është si shembulli një ndërtese ku tullat e njëra tjetrën e forcojnë dhe e mbajnë. E kështu besimtari duhet me qenë i afërt, domethënë edhe me prindërt e tina, me respekt dhe nder dhe për uljen ndaj tyre, mirë po edhe me fëmijët, duke përkujdesur për ta dhe mos e humbur, duke i këshilluar e duke marrë drejtësi, mos e bërë zullëm,
po edhe ndaj bashortëve duke i dashur ato e mos i nënçmuar për buzur, ndaj vëllezërve duke i këshilluar dhe orientuar dhe mbajt lidhje me ta, e kështu me radhë. Mirë, po gjithë këto vlera nuk janë vetëm një ditë, këto janë për çdo ditë gjatë tërë vitit. E sidomos kohët festës, këto faktikisht domethënë mesazhe ripërtrien që njeriu të jetë më i afërt, domethënë me njëri tjetrin, të kenë ngrohtësi familjare, farafisnore, ti harrojmë vëllezër të nderuar disa gjëra që kanë mundësi me na pengue me pas lidhje me dikën tjetër, se nuk është bajram nëse vetëm e kemi pastruar trupin e nuk e kemi pastruar zemrën prej urrëties, prej xhelozisë, prej gjërave që na pengojnë që më shtri dorën dikune edhe më thon për al bajrami. Po thjesht është çështje feste, çështje reflektimi që njeriu me shpreh këtë harmoni edhe këtë festë në mos edhe më të madhe. Edhe e fundit vëllezër të nderuar është se realisht ne agjeruam, ne u falëm, po shpresojmë se nuk do të mbyllëm koronat mas Ramazanit, nuk do të braktisëm xhamit mas Ramazanit, nuk do të harrojmë agjerimin pas Ramazanit, se realisht s'ka gjë më të mirë se me pasu të mirën me të mirë. Mirë, po nuk ka më të keqe se me pasu të mirën me të keqe. Pra thjesht, qofse njeriu ka dhënë Allah azza sukses dhe ka shfrytzuar Ramazanin, është falë, është agjeruar, thjesht qofse ka ikë rastisht ndonjë ditë nga Ramazani të shpejton dhe të plotson. Mirë, po edhe qofse ka plotsuar dhe ka agjeruar këtë Ramazanin, atëherë mos i harron edhe 6 ditë të Shevalit, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se ai i cili agjeron Ramazanin edhe pason me 6 ditë të Shevalit është si me agjeruar krejt domethënë kohën. Dhe mos harroni vëllezër të nderuar, kush nuk e ka nxjerrë sot Kadir Fitrin, që të nxjerrë dhe të shpejton, edhe thjesht suneti i fundit që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka këshilluar me të se nëse keni ardhur prej një rruge, mundësisht nëse keni mundësi më u kthy pe rrugës tjetër, nga se ky është suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke lutur Allahun azza wa jall që të na jep këtë pranuar veprat e mira, agjerimin në faljen, gjithve gëzuar bajrami e Allahu azza wa jall na dhash mirëqenie, gëzim, harmoni, domethënë në për familjet tona, shoqëritë tona. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. هذا